Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar teleshikues, unë jam Besar Djaca e bashkë do të jemi në shtypin e ditës për ditën e sotme në ekranin e Report Televizion, 18 mars 2018 shënon data, do të ndajmë së bashku me ju titujt e faqeve të para të gazetave. Do nisim si gjithmonë me të përditshmen shqiptarja.com, e cila për sot hapet me krye artikullin Klandestin në SBA, ja kush janë drejtuesit e 7 grupeve kriminale. Policia dhe prokuroria në bashkëpunim me autoritetet ndërkombëtare kanë asgjësuar rrjetin që ka trafikuar mbi 1000 shqiptar në drejtim të SBA-s, Anglisë dhe Kanadas. 39 në pranga, ndërta dhe 4 polic zbardhen krerët e grupeve, nga skafisti që u bë biznesmen dhe më pas shef konsulate, e deri tek i deportuari nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në faqen 2 dhe 3 vjen i plot materiali. Shohim të tjerë shkrime ekskluzive, spionët në panik, hapen dosjet e sigurimit për 821 zyrtar, 13 me njoll. Në listën e zyrtarve që janë hapur dosjet janë edhe 4 deputet, asnjë prokuror apo gjyqtar nuk ka shprehur vullnetin që të verifikohet për lidhje me ish sigurimin e shtetit në faqen 5. Intervista Fred Abrahams, lobimi rus për Partinë Demokratike, James Baker do të shokohej nga ky veprim. Studiuesi amerikan komenton ngjarjet e fundit në Shqipëri në një intervistë për gazetarin Muhamet Veliu, çfarë thot për Berishën, Ramën dhe Bashën. Në faqen 6 dhe 7 vjen e plot intervista. Ngjitemi në krye ekskluzive, thellohet skandali, dosja numër 2 e zyrtarëve të Lezhës për abuzimet me pronat në Bregdet, pas arrestimit të kryebashkiakut Frokaj për tjetërsimet tek Rana Hedhun. Shqiptarja.com zbulon se si janë tjetërsuar tokat edhe në plazhin e Kunes. Në faqen 9, Elton Qyno sjell materialin dhe investigimin e plot. Si çdo të diel tjetër, së bashku me të përditshme Shqiptarja.com vjen edhe suplementi Rilindasi, Kafeneja Orientale, një gravur në Trieste dhe 2 personazhe shqiptar nga doktor Dorian Koçi. Korrespondencë me Rozi Theohari, ruzët në SBA çmendojnë shqiptarët nga Ylli Polovina, dhe Mark Bunga sjell materialin pse hodhi Enver Hoxha kartën e Kosovës mbi tryezën politike. Nga faqja 13 deri në faqen 22, suplementi Rilindasi. Përfundojmë me të përditshmen Shqiptarja.com dhe titujt kryesor të kësaj gazete. Së bashku do të shohim një tjetër gazetë, bëhet fjalë pikërisht për Panoramën, që sot vjen me titullin e madh Lista e Aluiznit, legalizimet, emrat që marrin tapit në Tiranë. Agjencia e Legalizimeve publikon listën me familje që kanë gati tapin në Tiranë, emrat e përfituesve sipas lagjeve dhe dokumentet që duhen. Në faqen 10 dhe 11 i plot ky shkrim. Shohim të tjerë titull, zbulohet skema e aferës së tokave në Bregdet, si u falsifikuan tapit. Dokumenti për Frokajn, Basha shpresoi të jetë i pafajshëm. Në faqen 4 dhe 5. Të tjera materiale, presidenti në forumin global Meta, projekti i përbashkët është Bashkimi Evropian të mos ketë vonesa. Konflikti për pronën vret me së pat kushëririn, ngjarja e tmerrshme ndodh në sy të djalit 7 vjeçar. Në faqen 9, videorrëfimi ploti nuses tek Hoxha, Helmi se vrau vjehrën e mbyta me duar. Mariana Çmeta tregon për leshjen, i plot në faqen 8. Në Amerikë dhe Kanada për $25.000, kush janë 39 të arrestuarit që kaluan 1000 klandestin. Operacioni i policisë në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pjesë e 7 bandave edhe 4 polic, linjat e udhëtimit, ndërkohë që në foto shohim drejtorin e përgjithshëm të policisë Ardi Veliu gjatë ditës së dieshme, ku ka dhënë edhe konferencën në lidhje me detajet e këtij mega operacioni. Bashkë me Shqiptarja.com vjen suplementi Unë gruajat, merret e komunizmit, si mbijetuan kampit e Tëpelenës, gratë e mirakajve, nga faqja 13 deri në faqen 18. Opinionet dhe editorialet vath në vesh nga Edmond Tupja, Lopçar dhe Gopçar. Me siguri që lexuesit dhe lexueset e mia të shumëllojshme, disa syrush më vlerësojnë, të tjerë jo edhe aq, të tjerë ende pak fare ose as pak, kjo është e drejta atyre e pamohueshme. E din që të jesh lopçar është një zanat si plot të tjerë në fushën e blegtorisë. Lopçari, pra siç na sqaron fjalori i gjuhës shqipe Tiranë 2006, është thjesht një bari lopësh, por që kur punon me ndërgjegje, meriton të gjithë respektin
në faqen 21. Sfidat e migracionit dhe instat nga Pullumbnaku. Gjithë qytetarët shqiptarë që kanë pasur rastin për të udhëtuar me avion drejt Gjermanisë këto kohet e fundit kanë vënë re me habi se para se të zbresin nga avioni, ata i nënshtrohen një kontrolli paraprak nga ana e policisë gjermane, që në bordin e tij pas britur ende dhe pa mbërritur në kabinat e kontrollit të dokumenteve në aeroport, si të gjithë qytetarët e linjave të tjera, po në faqen 21 edhe ky shkrim. Lëm pas të përditshme në panorama për të parë një tjetër gazetë dhe faqen e saj të parë, bëhet fjalë për gazetën Dita, e cila sot hapet me titullin e madh: Zhurma e prangave, a do të ketë arrestimet e tjera pas ranës së hedhun, kush janë zyrtarët nga Durrësi në Sarandë që prokuroria do të çojë para drejtësisë. Tjetërsimi i pronave priten edhe 50 arrestime të tjera, a tregon rasti i Lezhës se ndasitë politike zhduken kur bëhet fjalë për të vjedhur pasuri publike dhe përse duket shqetësuese zhurma e prangave. Përse Lulzim Basha duhet të ruaj zërin për peshë edhe më të mëdhenj, infoanaliza në gazetën Dita vjen sot në faqen 4 dhe 5. Shohim së bashku të tjerë tituj të kësaj gazete për sot: gjyqtar apo biznesmen, rasti Broci dhe të tjerët. Pasuria e Ertan Brocit nga shtëpia e vjetër në Shkodër tek 10 llogari bankare, troje biznese dhe mjete luksi në faqen 2 dhe 3. Pse nuk shkojnë në prokurori të akuzuarit e Lulit, Arbenduka sjell në faqen 6 materialin, ndërkohë falsifikonin vizat, arrestohen 39 persona, 12 në kërkim, banda e konsujve në faqen 9. Taksa e pronës, taksa sa do të paguhet për të gjitha apartamentet në të gjitha qytetet e vendit. Koeficienti për të gjitha qytetet është 0,05%. Qeveria ka miratuar edhe çmimet mesatare të referencës në të gjitha bashkitë. Në brendësi nga faqja 15 deri në faqen 18, Antonio Baldacci dhe heroizmi i tij shkencor në Shqipëri nga Zylftar Hoxha. Grupi separatist dhe përplasja në lëvizjen vetëvendosje Dilaver Goxhaj sjell nga faqja 15 deri në faqen 18 materialin. Këto ishin dy shkrimet e fundit për faqen e parë të gazetës Dita për këtë të diel, ndërkohë së bashku do të shohim faqen e parë tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për gazetën Tema, e cila hapet me titullin e madh: Çizmja e Monika Kryemadhit dhe hemoragjia e paralajmëruar e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Çfarë po ndodh me Lëvizjen Socialiste për Integrim është titulli kryesor i saj. Shohim të tjerë tituj së bashku: dyshimet, një pjesë e pronave të padeklaruara të Rovena Gashit janë të Adriatik Lallës. Ka marrë një kthes të papritur që në hapat e parë hetimin që ka nisur nga ana e një grupi specialist prokurorësh për Adriatik Lallën, me objekt pastrimin e produkteve të veprës penale ose e thënë ndryshe, pastrimit të parave. Superaksioni i policisë në disa qytete, goditet rrjeti i kontrabandimit të emigrantëve drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kanadas dhe Anglisë. Policia e shtetit njoftoi të shtunën arrestimin e 39 personave, të cilët akuzohen se janë pjesë e 7 rrjeteve kriminale ndërkombëtare në kontrabandimin e qenieve njerëzore në drejtim të Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Historia e panjohur si u vra Abdul Ypi, organizatori i Kongresit të Lushnjës, krahu i djathtë i Esad Toptanit dhe turkofili zjarrt. Kishte kohë që bashkë me të tjerët, Abdul Ypi po përgatiste mbajtjen e Kongresit të Lushnjës, por vetëm 6 ditë përpara fillimit të tij, një dorë e zezë ia ndërpreu në mes dëshirën e pjesëmarrjes, por edhe jetën. Në faqen 10 dhe 11. Gjitemi në krye me të tjerë shkrime: pastrimi i parave, 5 pistat e hetimeve për Adriatik Lallën, hetimet për ish kryeprokurorin dhe detajet vinë në faqen 3 të gazetës Tema. Antena brenda familjes, Grigja e shqetësuar për tokën e Kunatit tek rana e hedhun. Zbardhet skema si u tjetërsuan tokat në Lezhë dhe kush ishte super sekseri.
Shohim së bashku shkrimet në formën e opinioneve apo editorialeve në gazetën Tema për sot, me robazë shkruan përse duket shqetësuese zhurma e prangave. Ka një vëmendje të shtuar ndaj reagimeve politike rreth arrestimeve të fundit në grup në Lezhë apo operacioneve të policisë ndaj një grupi prej rreth 40 vetësh që merreshin me trafik ndërkombëtar. Tek rasti i Lezhës, ndjeshmëria politike u rrit nga që mes të arrestuarve është edhe kryebashkiaku Fran Frokaj. Spartak Ngjela sillet shkrimin e pat banditin Gruevski si kërcënohej generalit shqiptar, por tani është koha e shqiptarëve. Po generalin shqiptar Tala Xhaferi, a e pas se si nuk e përfilli fare, vijon mëtej shkrimi i Spartak Ngjelës në faqen 8 dhe 9, ndërkohë Artura Jazi shkruan çapaçulët e kanë marrë peng Partinë Demokratike. Partia Demokratike përfundimisht po tërhiqet zvarr nga çapaçulët që kanë hyrë në çdo zyrë dhe strukturë të saj. Ata nuk mungojnë as në paradhomat e Lulzim Bashës dhe as në grupin parlamentar, duke guxuar të bëjnë fillimisht heqjen e simboleve të partisë në faqen 9. Alfred Peza sjell materialin kur heshtja nuk është flori, ka shumë fjalë të urta popullore të cilat vijnë nga përvoja shumë të gjata jetësore derisa marrin vlerën e një aksiome për t'u zbatuar pa u menduar gjatë apo pa u vënë në diskutim. Njëra prej tyre shumë e njohur dhe e përdorur për shqiptarët në faqen 9 vjen i plot shkrimi. Kjo ishin titujt kryesor të pasqyruara në faqen e parë të gazetës Tema, ndërkohë që së bashku do të shohim faqen e parë tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për gazetën Koha Jon, pranga dhe arrestime por pak investime. Ky është titulli i madh me të cilën kjo e përditshme hap sot edhe këtë numër të radhës në faqen 3. Ndërkohë që ecim mëtej me të tjerë shkrime, kryetari i shtetit, Meta dhe kapiteni kombëtar Sagolli takohen së bashku në Azerbajxhan. Ardi Veliu shkatërrohen 7 banda të trafikut ndërkombëtar të emigrantëve, 39 të arrestuar është ky. Një tjetër material, ndërkohë që në foto shohim drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu dhe drejtues të tjerë të policisë dhe prokurorisë dje gjatë prezantimit të rezultateve të këtij operacioni në faqen 9, ndërkohë që në foton tjetër është presidenti Ilir Meta, i cili ndodhet në Azerbajxhan pasi ka marrë pjesë në samitin ose në fakt në forumin e 6 global të Bakus, po gjithashtu edhe kapitenin e kombëtarës shqiptare të futbollit Ansia Golli. Editorial nga Ilir Meta, e ardhmja e Ballkanit është Bashkimi Evropian. Ky është forumi 6 global i Bakus, çfarë tregon se tashmë është kthyer në një platformë të konsoliduar diskutimi për çështje të rëndësishme dhe aktuale të shkallës globale, nuk është rashtësore që e tashmja dhe e ardhmja e Ballkanit është Bashkimi Evropian. Në faqen 4 vjen i plot ky shkrim, ndërkohë që shohim të tjerë materiale, financimi rus, Taulant Balla, Lulzim Basha të ndiqet penalisht. Në faqen 8, kreu i deputetëve të LSI-s, Petrit Vasili, reforma në energji, goditi të varfrit, Rama rri dhe vështron. Dëmet për mbytje në Shkodër e ciklon në Vlorë, gjithçka si pasojë e motit keq e gjeni në faqen 10. Sport, 5 arsyet pse Neymar kërkon të largohet nga Paris Saint-Germain në faqen 22 dhe 23. Pas shkrimit të Koha Jon për heshtjen e Selis Blu për arrestimet, Basha shkon në Lezhë. Lulzim Basha, hetimi transparent dhe jo politik për Fran Frokaj. Lëm pas edhe të përditshme në Koha Jon për të parë së bashku ballinën e gazetës sot, e cila hapet me krye artikullin, reaktivizohet pakti i 18 majit, Rama dhe Basha bëhen bashkë për komisionerët e avokatit të popullit. Nisin lëvizjet edhe për izolimin e lëvizjes socialiste për integrim. Vetingu komisioni hap dosjet e masave disiplinore dhe ankesave, ndërkombëtarët vënë në monitorim ILDKP-n, KLD-n dhe prokurorin në faqen 7.
Korrupsioni në administrat, qeveria ngre strukturat për infiltrimin e spionëve, zbardhet dhe rregulloria. Qeveria ka filluar infiltrimin e spionëve në administrat për të zbuluar aferat e korrupsionit. Sipas informacioneve, të gjitha ministrit kanë miratuar një rregullore përmes së cilës do të ngrihen departamente të posaçme me qëllim zbulimin e rasteve korruptive, duke qenë edhe institucioni në faqen 6. Krista Shkume, ja si duhet të zgjidhet problemi i fshehjes së financimeve nga partitë, të ketë rol prokuroria dhe jo Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Krista Shkume, ka dhënë ndjejtjet e tij se si duhet të zgjidhet problemi i fshehjes së financave nga partitë politike. Duke marrë shkas nga lobimet e Partisë Demokratike, në një intervistë për gazetën Sot, Shkume ka deklaruar se ka nevojë për ndryshime në faqen 9 vjen i plot materiali. Eci mëtej me të tjerë tituj, Rozi Kostani, Arti dhe Kultura në një situatë kaotike, Mirela Kumbaro vetëm po e thellon mungesën e transparencës. Regjizore dhe aktore, Rozi Kostani pohon se bashkohet me qendrimet e artistëve për çështjen e teatrit kombëtar, por edhe për projekt ligjin. Në një intervistë për Sot, ajo shprehet se nuk duhet shembur teatri, por kundërshton edhe projektin për godinën e re që është prezantuar në faqen 18. Agim Canaj, Panuçi nisi një revolucion të ngandalt me kombëtaren, tani është epoka e tij. Trajneri i kombëtares Kristian Panuçi zbuloi 2 ditë më parë listën e lojtarëve të ekipit përfaqësues që do të grumbullohen në kuadër të ndeshjes miqësore të 26 marsit ndaj Norvegjisë. Në listën e publikuar edhe në faqen zyrtare të FSHF-s vijnë të tjerë tituj në faqen 20 pra dhe të tjera informacione sa i takon listës dhe asaj se çfarë pritet të ndodhë. Të tjera shkrime zbardhen raportet e analizës në degët e Partisë Demokratike, të gjithë në sulm kundër LSI-s, kërkesë Bashës të hyjë i vetëm në zgjedhjet vendore. Shpërthen Sherri Basha Kryemadhi, kreu demokrat Udhëzim Bazës t'i rëmbej militantët LSI-s, rrëzon zërat për koalicion në faqen 3. Fillon shkrirja Lëvizjes Socialiste për Integrim, partia e Monika Kryemadhit braktiset nga 31 zyrtar për 3 muaj, edhe në Vlorë 4 këshilltar bashkiak bashkohen me Partinë Socialiste në faqen 4. Enver Hoxha në sulm ndaj të gjithëve në vitin 1965 akuza BRSS-s, SBA-s, Gjermanisë, Italisë dhe Polonisë, kritika Titos dhe Hrushovit në faqen 12 dhe 13. Shohim komentet dhe analizat. Riza Hoxha shkruan kjo klasë politike nuk di të ngrejë shtetin e së drejtës. Ylber Vokshi, ylli teatri kombëtar në Tiranë dhe identiteti urban dhe historik, dhe Ilir Sefaj, ambeti Kosova pa ushtri fal LDK-s. Mbyllim këtu edhe faqen e parë të gazetës Sot, shikues nderuar, lëm pas të gjitha të përditshmet politike për të shkuar tek ato sportive. Është gazeta Panorama Sport, e cila hapet me titullin e madh, të fus plumbin, presidenti kërcënon lojtarin në fush. Skandal në Korabi Vllaznia B, drejtuesi Dibranëve, Femi Mëziu sulmon një 17 vjeçar. Lojtari Enes Isufi tregon me detaje ngjarjen e dhunshme gjatë ndeshjes, reagon klubi Shkodran, po mendojmë tërheqjen nga kampionati në faqen 10. Kategoria e parë, penaltisi Arsenali, Tirana nis Aratin për superioren, është ky një tjetër material i cili vjen në brendësi, ndërkohë bardhë dhe blut në poshtin të morin dhe shkojnë +4 nga Bylisi, që dje ndali Pogradeci, vulos një 11 metër shidhuruar nga gjyqtari, Grant Halili imitoi sulmuesin Dani Welbeck. Shohim edhe javën e 20 që ka përfunduar dje të kategorisë së parë, Kastrioti Dinamo 2-1, Egnatia Bestidhja 1-0, Korabi Vllaznia B 1-0, Besa Borreli 2-2, Tirana Tomori 2-1, Bylis Pogradeci 1-1, Iliria Naftëtari 0-0 dhe Shënkolli Shkumbini 1-0.
Vjojmë me të tjerë tituj, opinion nga Ylli Aga, jetimi, ponari dhe memecët e sportit. Dy shkrimet të një pasnjëshme të presidentit të FSHB-s dhe njëkohësisht një prej biznesmenëve më të njohur në vend, Avni Ponari, prisja që do të shkundin paksa opinionin ton sportiv, pasi realisht ishte nga ato thirrje që vendosnin gishtin në plag për një nga problematikat më të mëdha për sportin ton. Por edhe kur kanë kaluar ditë, nuk ka pasur asnjë reagim nga shumë prej homologëve të tij që drejtojnë federata të ndryshme në faqen 12. Skënderbeu, Lilaj UEFA-s na intereson, do të jemi në Champions në faqen 4, ndërkohë kategoria superiore java e 26 ndeshjet që luhen sot. Laçi Kamza në orën 14, Lushnjat e Uta në orën 14 dhe Skënderbeu luftëtari në 17. Nesër në orën 14 dhe 17 luhen Kukësi Vllaznia dhe Partizani Flamurtari. Bylykbashi jep se çalon Partizani, analiza e ish kapitenit nga merkatoja tek ndryshimet e trajnerëve. Prej disa sezonesh e ka mbyllur futbollin e luajtur dhe vitet e arta në karrierën si futbollist ka kaluar me Partizanin si kapiten i saj. Bëhet fjalë për Dorian Bylykbashin, i cili nuk nguron asnjëherë të komentojë ish skuadrën e tij, teksa në një intervistë për Panorama Sport flet edhe për ndryshimet e shpeshta që janë duke ndodhur. Shohim informacionet nga futbolli evropian. Serie A, Juventusi del Huq spali asist Napolit. Gattuso përjashton Kalinicin, Kievo është si finale në faqen 14, Zikaltrit, Interi një shans për Champions ndaj Sampdorias, ndërkohë Kupa e Anglisë, United dhe Tottenham shkojnë në gjysmë finale. Shkrimi i fundit për sot, Schalke i ngrin shampanjën e titullit Bayernit në faqen 18. Me të përditshme në Panorama Sport, përfundojmë shtypin e ditës për sot në ekranin e Report Televizion. Ndërkohë, shikues të nderuar, siç tashmë e dini, emisioni Shtypi ditës dhe ju nuk përfundon asnjëherë me titujt kryesor të gazetave, pasi ne do të jemi së bashku deri rreth orës 8:30 për të diskutuar një temë e cila në fakt besoj se do të marrë shumë komente nga ana juaj. Bëhet fjalë pikërisht për kryebashkiakët, të cilët pritet nëse mund ta quajmë kështu të arrestohen në kuadër të skandalit me pronat. Dhe pikërisht pyetja që shtrojmë për ju ditën e sotme është: a mendoni se do të arrestohen edhe kryebashkiakët të tjerë? Kujtojmë se vetëm pak ditë më parë, më saktë 2 ditë më parë, është arrestuar kryebashkiaku i Lezhës në nxiljen e Partisë Demokratike Fram Frokaj për tjetërsime në zonën e Ranës së Hedhur, pra në Bregdetin e Shëngjinit, atje ku duket se ka patur një shkelje të statusit për pronat dhe gjithashtu u janë dhënë pronarëve në mënyrë të paligjshme. Ne do të presim të gjitha mendimet tuaja drejt numrit të telefonit, i cili është i afishuar poshtë ekraneve tuaja. Deri në orën 8:30 do të jemi së bashku. Nuk e di nëse kemi telefonatën e parë të mbërritur në studio. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Po, përshëndetje. Përshëndetje, cili është mendimi juaj në lidhje me temën që po diskutojmë sot? Mendimin tim duhet ta filloj me një thanje të një zotni në Shkodër Gjogvata, i cili para pak ditësh e dëgjoj duke thënë mediat në Shqipëri si pushteti 4 janë si gomat e kinës, që 2 të mramet shkojnë mas 2 përpara. Arrestimet e fundit, si shnodhen në bashkinë e Lezhës, nuk janë gjanat e papritura për shqiptarët, se jam plotësisht i bindur se në gjitha bashkitë e Shqipërisë kryebashkiakët kanë abuzuar. Edhe në Shkodër, Voltan Ademi? Për të thëmë të drejten, nuk jam hetues, por të thëmë të drejten, ajo si unë... Që po thua... E përgjish, kanë abuzu me pronat se kemi pas një ligjë komunist, që jatë prapën fuqi ligjën 7501. Dhe e vërteta është një kjo. Nëse neve kemi 2 fakte, përpara 2 fakteve janë një vrasës, një njeri që kapet me fakte shumë të rana, që të cenohet jeta shqiptarve, si që rasti i drogës, dhe kemi një rast abuzime pronash
që kjo pas 20 e sa vjetë të gjithë pa përjashtim në Shqipëri kanë abuzuar. Këtu kemi një rast që të nërhym njërën mafia dhe ky rast do ishte rasti Tahiri, rasti ish ministri Qnetësisë dhe janë kënë shumë si këta. Dhe për të ardhur keq dhe për mos ta quajtur drejtësi do ta quasha nëse vërtet ky arrestim do ishte i atij kryebashkiakut Durrësit. Që të gjithë medjet me rastet e veçanta e kanë për ndërhyrje korruptive. Dhe nuk do ta quasha kur arrestim politik, arrestim lesh, nëse vërtet votuesit kundër kësaj qeveri nuk do të trajtoheshin siç po trajtohet Shkodra në një situatë e cila është për të ardhur keq. Dhe siç e faqën në fillim, nuk është pyetim në mediat e Shqipërisë për mbytjet e Shkodrës. Duhet bëhen të qarta dhe duhet bëhen vërtet qarta, se edhe Shkodra, siç thot Dritan Shehu, është pjesë, siç thot Dritan Shehu për hartën që dalë qeveria, është pjesë e Shqipërisë. Dhe duhet bëhet të qartë se për mbytjet e Shkodrës vinë nga qeveria direkt. Nuk vinë për mbytjet e Shkodrës nga asgjë tjetër veç nga një çiltë si ka qeveria në dorë hidrocentralin. Dhe për këtë gjë jam shumë i zgënjur për Shkodrën se nuk nepet ky artikull, nuk jepet një pamje reale, siç e keni vu dronin në protestat e Partisë Demokratike, vënë dronin në përmbytjet e Shkodrës për të parë realitetin. Zotri, janë transmetuar të gjitha pamjet me dron nga Report Televizion, ne mund t'i paraqesim që ose shërben kjo si Gëzoj një respekt për ty si gazetar dhe për të unë jam të thanë përgjithësi për mediet, siç avu droni në për protesta të vetë dronin për mbytjet e Shkodrës se këta janë njerëz dhe keqja, nuk e keni vu në dukje me zat lartë. Asnjë pjesëtar i qeverisë, kush do qoftaj? Nuk e ka përmend Shkodrën të përmbytje. Asnjë qeveritar, asnjë deputet i majt në Shkodër. Dhe kjo, për mua, është një dobësi e këtij popullit, që në një mënyrë të organizuar jo me protesta, po me çdo lloj të mujshme, ta largoj një herë mirë këtë keqje kulerë si ka ra Shqipërisë. E qartë, zotri, unë të falenderoj për gjitha ato mendime që ndave me ne, doja të siguroja po gjithashtu edhe në kuadër të transparencës së informimit publik, Report Televizion me korespondentin në Shkodër, ka përcjell hap pas hapi me lidhje direkte të shpeshta të gjithë situatën që po ndodh atje, po gjithashtu kemi transmetuar edhe pamjet me dron për të parë nga sipër situatën dhe cila është situata pranë cilën gjenden ato familje. Ne do të vazhdojmë të transmetojmë derisa asnjë shtëpi mos jetë e përmbytur. Gjithsesi, faleminderit që na ndiqni dhe na do të mirëpresim një tjetër telefonat në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Atëherë, cili është mendimi juaj në lidhje me temën që po diskutojmë sot? Temën e keni për këto. A mendoni se do të ketë kryebashkiak të tjerë që do të arrestohen pas atij të lezhës? Po, në rast pa do të flasë për atë një foli nga Shkodra nga ishte ai. Po. Ati për mbytjet që thot ai e majtja nuk ka kokën fare nga ai, pa aty dhe për mbytjet që u bërën kohën e Sali Berishës se majtja i ka likuiduar, si ka likuiduar, akoma nuk e di po. Po. Kështu që më thote që nuk janë gjë këto vjedhjet e pronave para atyre Saimi Dahit e kujtim çfarë. Këto janë dhe ka marrë pronat gjithë njerëzve, unë kam vetë një çështje prone, e kam qenë në 97 dhe akoma nuk kam zgjidhur. Nga na telefononi, zonjë? Unë telefonon në Tirana, po këto pronat i kam në Fier. Po. Edhe kam, që në 97 nuk i kemi marrë, kemi 2 metër që na i kanë dhënë tjerë, kemi fituar me gjyqi dhe akoma si kemi marrë. Aktualisht në pronësit kujt janë ato 2 metër tokë? I ka marrë dikush tjetër? Ato i ka marrë dikush tjetër, na i ka marrë ne dikush tjetër, vëllezër të mi. Edhe i ka marrë dikush tjetër dhe ne kemi fituar me gjyqin në 97 që duhet na kthehen këto. Edhe nuk i kemi marrë akoma. Vëllezër mi kanë ikë në Amerikë, mi kanë lënë mua ato, i kam çuar këtu në Tiranë, kam 2 vite ca të këtyre pronave dhe akoma nuk ma kanë zgjidhur. Me çfarë? Po e shqyrtojmë dhe nuk ma kanë zgjidhur akoma këtë. Pra nuk kanë dhënë, më falë që ndërpres, nuk kanë dhënë ndonjë argumentim dhe një pretendim, thjesht po e shqyrtojmë. Thjesht po e shqyrtojmë. Vetë burri është pas se unë jam e smur, nuk e dot. Po e thonë po e shqyrtojmë, do të thonë kjo punë ka 3 vjet. Edhe akoma nuk janë ashtu. Kështu që kjo e prona është çështja më e rëndësishme, më e madhe për gjithë popullin shqiptar. Sigurisht, prona është e shenjtë dhe në këtë kuadër tregon edhe rëndësinë që ka kjo çështje. Po, si mua ka gjithë ata, nuk janë vetëm unë, ka mira njerëz që
Ka nga 20 vjetë që nuk i marrin dot sonat. E qartë, zonjë. Kjo e prona është shumë e madhe, ç'është e madhe. Për këtë të lezhës nuk e di tani. Nuk ka bërë vetëm ky, se ky sa ka 2 vjet e gjysmë ka kryeta bashkie. Se unë në Lezhë kam njerëz në Lezhë, vetë gjithmonë. Vetë gjithmonë në plazh, qoftë Tiranë, hedhë qoftë kthej. Edhe kam bërë firmë më para që kanë qenë kryeta bashkie. Ka një vite që ne e dëgjojmë domethënë që aty janë pronat janë tjetësuar. Ne sa herë vinim në Tiranë hedhur të zënë apo me shumë pagunin parking nga 2000 lekë makinën e çadat e private, çfarë ka kohë domethënë që aty janë zënë. Mirë. E qartë, zonjë, unë të falenderoj për që ndave mendimin tënd me ne dhe shpresojmë që të zgjidhet sa më shpejt çështja për cilën po diskutoni. E falenderojmë zonjën që na telefonoi, do të presim një tjetër telefonat, ju kujtojmë që mundësia jone e kontaktit është numri i afishuar poshtë ekraneve tuaja, i cili qëndron gjatë gjithë kohës, që është mjaft të thjeshtë, por ka një fluks të lartë telefonatash për gjithë ata që nuk mund të na arrijnë, duhet të tentojnë disa herë. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Atëherë, cili është mendimi juaj në lidhje me temën që po diskutojmë sot? Pse më vjen kështu zeri mo, mirëmëngjes një, pse më vjen zeri një si më vornes? Ndoshta po na dëgjon nga televizori, apo jo? Ku dëgjoj? Duhet tulesh zërin e televizorit dhe të na dëgjosh përmes telefonit, sepse krijohet interferencë dhe vonesë. Po, unë me telefon jam, nuk e di sa kështu. Tani për këta bashkijakët, e para pare duhet që të arrestohet ai Durrësit. Po. Ai Durrësit, sepse ai është njëri që ka kaq vjet nuk ka bërë asnjë punë në Durrës. Të vesh në plazhin e Durrësit është për turp, edhe pardje që vajta unë, turp i botës. Po. Unë se shoh njëra të njëri të vejë të shikoj që qysh janë edhe për plerat. Edhe për plerat që bëhet denga, tia i nuk e di una, nuk e di si e majnë të njëri. Do me thënë që kryeministri gjithmonë arreston ata të pëdes, edhe këta që janë me pësen, i do për veten. Se kjo punë është tani. Po. Edhe kryetari këtu, edhe kryetari që kemi këtu në Tiranë, ai vetëm lule mbjell, të vishë shikosh të apartamenti jonë, unë jam të liqeni thatë, të shikosh poshtë, ka vet kocka në behar, ka zhapik, është mbushur me ujë të pisë, s'kemi ashesor, po të kontrolloj dhe njerë këto palatet, të shikoj njerë, lere lule. Filloj me kalamajt, tani filloj me lulet, shikoj njerë apartamentet, shikoj njerë atë, apo vetëm për të ngritur ujin, të spyt me aji, se jemi pensionist, se me përkraje, se kanë, se s'kanë ngri ujin, edhe vete i regjoksit ati aji, si ku kushet një që po ben. Qa po ben? Ati gjesë po ben. Vetëm meret me kalamajt, vetëm meret me pemët. Pemët aji mbush gjepin e ti. Ndaj mera, jo se plasi aji për atë, po mbush gjepin e ti. Merë lekët e tia. Dhe, për Samir Tahirin, si ka mundësi kë Samir Tahiri u bë, o zoti ma, se arrestojnë atë? A i dihet që është ma me dronë, apo se del Edi Rama atje. Ja kështu është të një, gjdo gjëtë të merës me rallë, jo, a i kë i do qefi atia kryeministrit, te pëdeja, apo te meri me rallë, s'ka pëde përse, a i që bë gabimin bjeri. E qartë. Mendojnë të për populli, mendojnë që për... Ajde, miru pafshim. E qartë, zonjë, të falenderoj për... Qoshit mirë. Falemderit, gjithashtu edhe juve, një ditë mbar ju urojmë, lëmë pas zonjën duke falenderuar, ndërkohë mirë presim një tjetër telefonat në studio. A mendoni se ka kryebashkiak të tjerë që do të arrestohen? Sondazhi është pyetja të cilën ju kemi drejtuar gjatë ditës së sotme. Kujtojmë që shkas për këtë temë marrim nga arrestimi i kryebashkiakut të Lezhës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Zotëri, cili është mendimi juaj? Mendimi im për bashkiakët, këta duhet të jetohen tërë dhe të gjitha të kanë buzuar duhet dalin para drejtësisë. Po. E dita, nuk jam dakord me të shoqen, se foli në mënyrë selektive. Nuk arrestohet një bashkiak, si që është i Durrësit që s'ka punuar, ai arrestohet në që se i ka buzuar. Ka shkelur detyrën, po, ka shpërdoruar detyrën.
Po jo pse nuk punon. Pse nuk punon ai shkarkohet ku i zgjedhet. Dyta pastaj ajo që nga në Tiranë edhe që nga xheloze pse Sajmir Tahiri domethënë punon, ai bën shumë mirë, unë jam nga Berati edhe unë e vlerësoj mendimin e tij. Tash i gabimet unë ka nuk diskutohet apo. Po. Kështu që ne duhet ta falenderojmë ata edhe unë që jam nga Tirana, nuk do të ikme ata që nuk është vetë tek shtëpia ime, domethënë. Për Tiranën ai ka bërë, unë kam qenë vetë në Tiranë, kam qenë të tjera. Njëri thjesht jam, nuk e paragjykoj. Po. Kështu që ta vlerësojmë edhe për atë pak punë që ka bërë. Edhe të marrë shembull këta bashkiakët e tjerë, edhe këta kanë fonde. Ta bëjmë ata na të marrin qytetit ose vendit ku jetojmë. Unë këtë mendim kam, mos flasim domethënë me pasione me këto inate kështu që ka tek këtu në për njerëzit. Ky ishte mendimi. Unë i falenderoj për emisionin edhe e qartë. Faleminderit edhe juve që bëheni pjesë. Ndërkohë dua t'ju kujtoj të gjithë teleshikuesve se në faqen e shqiptaria.com në Facebook jemi live, komentoni aty pasi rreth orës 8 shkurtimisht do të lexojmë edhe komentet tuaja në lidhje me temën që po diskutojmë së bashku. Ndërkohë mirë presim një tjetër telefonat në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje dhe Marsha. Mirëmëngjesi, vetëm të lutem. Falenderoj për temën si zgjedhni në emisionet tuaja. Po, okej, po. Të lutem unizonin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Nga viti 91, e deri në sot, të gjithë pushtetarët, pa përjashtim, pa dallim, të majtë dhe të djathtë, dy gjëra kryesore kanë punu vetëm krim. Si në aspektin njerëzor, edhe në aspektin e pronave që janë gjatë dy gjanat më të shenjta. Njeriu dhe prona. Po. Nëse Enver Hoxha e mori pronën e shtetëzoi, këta e morën e jalan pa drejtësisht këtë pasuri të ish pranarëve të përzekutunve që u përshkatuan dhe unë tërnun, si prona shtetënore, ashtu dhe pronat e popullit shqiptar i përvetësuan, i masakruan, u banë atë për vetin, dhe populli akoma po e vuan për 30 vjetë. Unë i bajnë thirrje popullit veçanti, nuk kam punë me politikan, se këta janë hora. Po. Të janë kriminela. Popullit të thirrin menjes, ta gjajnë drejtësinë e vetë, bazë ligjeve të drejtave të njeriut, në bazë karcil singut. Nëse dënë me dalë nga kjo situatë, populli do të mlidhet vetë, të lënë gjithë të përfaqësues të tyne partive politike që është shkatruar Shqipërinë. E qartë. Të gjithë dokumentat e pasurisë që ka lënë nga 46 si i mori sistemi komunist, e kena gjithë në arkivat shtetit, të rujtëna. Po. Kurse këta nuk i përfilën fare, e ndanë me 7.500 nishin, shfrytëzu në rastin gjitha tokat që ka hapë shteti, kneta, moçale, tokat e ish firmave, i përvetësuan për vetin. Mirë, zotëri. Nuk ja u kthyen ish pronarëve. Unë të falenderoj për mendimin që ndave me ne. Është larguar telefonata, së bashku do të mirëpresim një tjetër telefonues në studio për të diskutuar për temën, a mendoni se ka kryebashkiak të tjerë që do të arrestohen. Përshëndetje. Alo, i nderuar zotjani, përshëndetje. Urime për emisionin. Po, mirë se. Unë kam mendimin se kryebashkiakët gjithë janë të implikuar në korrupsion. Kryebashkiakët e zonave malore, si që janë fshatat malore, si kanë fukarallaj këtë s'kanë shumë, ku arritën ato që të bëjnë gradaqela me pishina e me gjana të tjera kështu. Nërsa për të nderurin Erion Velia, kam mendimin që duhet të marrin eksperiencë dhe shembull të gjithë bashkiakët e qyteteve dhe të bashkive të tjera.
Ai ka punu jashtëzakonisht në mënyrë të jashtëzakonshme. Ai njeri është i palotshëm, ai ka vullnet madh, ai ka pasion, ai njeri nuk vlerësohet me asnjë njeri këto punë që ka bë, ai me një fjalë për 20 vjet nuk mund të bashin në asnjë vend të botës me një fjalë gjithë këto punë që ka bë. Unë jam i pa parti me një fjalë në asnjë ditë krah, por i jap meritën se ka punu nga do që i shkojsh me një fjalë e ka bë tani nga shkalla e parë shkon të fundit, nuk mund dalë me një fjalë pa marrë qytetin me dalë në persona e në preferime po punime. Po. Qofshin nderuar. Faleminderit, nderuar qofsh edhe ti, uroj një ditë të mbarë. Lëm pas telefonuesin për të mirëpritur një tjetër zë në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Të lutem më dëgjoj përmes telefonit dhe uli zërin televizorit se krijon interferencë. Me sa duket ka rënë linja dhe është larguar telefonuesi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Po. Që ka krye bashkiak për të arrësuar ka, është ai Mallakastrës. Po. Është ai Mallakastrës dhe është ajo e Prejasit. Ai Mallakastrës duhet ishte arrësuar që më përpara. Po tani erdhi fundi, do hidhen dhe ti gjysmykët. Për çfarë duhet ishte arrestuar? Po, se janë bërë shumë shkele Mallakastrë, po desha të flas për atë shkudranin që tha për Sami Tahiri. Po. I thuaj atij shkudranit ku e ka zenin e Sali Berishës. Ku e ka zenin ai? Po jo të mytet e gjithë Shkodra thuj. Po mos ta zaj me Sami Tahiri ngoj. Gjithë Shkodra të mytet. Edhe nuk e ka fajt qeveria. Me qetësi. E ka natyra. E natyrës. Se kotën vend nuk myteshin ata. Myteshin. Me qetësi zotërisë. Po me qetësi zotnit. Se ta zaj Sami Tahiri ngoje. Se cili ka drejtën e vetë. Vjoj më tej me të tjera të telefonata në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Të lutem më dëgjoj përmes telefonit dhe uli zërin televizorit. Po, e kam ullur. Po, atëherë, më thuaj. Mirëmëngjes. Të gjithë kryebashkiakët që janë të implikuar, duhet të arrestohen të gjithë. E mos të grihen ata lezjanët atje, nuk ka vjedhur. Po mos kishe vjedhur ata, janë 20 e sa veta, nuk i fuse burg shtetin, se nuk e shtetë më dhoaj. Edhe një e i prift i Shkodrës, se e shprift nuk e sa e se i pare, ati të mbyllë e qikë telefonin se ati të për ebri për ditë. Pa e do e dhe i malok të amalësi e Shkodrës, se së mërë vesh fare, i delemen, po pyre sa i bërishtë sa e ka mbyllët e, atë qenë muti, hajtë mirë parshim. Mirë. Vjoj më tej me një tjetër telefonat në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Atëherë, zotëri, cili është mendimi juaj, të lutem uli pak zërin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Përshëndetje, zoti Hani. Po. Të gjithë ata kryebashkiak, po të deri në fyt janë. Deri në fyt i kanë shkelur të gjitha rregullat e shtetit. Se ka bërë sipas shefit kanë bërë. Por ai Lezhës më duket se që nga shumë thellë. Po. Unë me atë zonin e Shkodrës që flet për ditë, nuk jam dakord. Po. Nuk jam dakord, sepse Shkodra ka qenë... Pse të merremi me individ? Diskutojmë më mirë të... Jo, dakord, se të merremi me individ, nuk s'kem pse të merremi me individ, po. Problemi është që... Se cili ka mendimin e ti? Gjithë, për ditë, të jenë ma të bërë. Po, e të majtë sa të duash ka, sa të duash ka aty bërë të majtë, që bëjnë ka bërë maskale që nga më të ndryshme. E do të vi rada avash e avash, më zhidhen hiq ata. Po, mua vjen keq për monën më vjen shumë keq. Po, një ka kërë madhe. Ajo zonjë e shumë e shetë sot atë popën, se 8 vjetë në pushtet ajo, 4 vjetë me Saliun ajo e beri dritë fare, por e 4 vjetë me Edin i beri dritë, edhe
për 4 muaj e dali populli u bek fukara prej saj. Ajo dashiv, po, nuk i del shpirti asaj për popullin, e kupton. Kjo më shqetëson më shumë, ajo lloj që ka vetëm plastik që ka bërë, mund të harxojë miliona euro. Se ku i gjitha do i milionat e euro, se ajo nuk e di. Se ajo asnjëherë s'ka qenë në rrogë, asnjëherë s'ka punuar. I shoqi ka pasur një rrogë shtetërore, unë se marr vesh ato vila që ka bërë, ku i ka gjetur. Se si e thot populli ajo që kështu është, unë i kam bërë këto me të vjedhë, këto janë probleme që shqiptar, nuk janë ato janë shumë të vogla këto në krahasim me këto të tjerë, me këta ministra që vjedhin miliona dhe dalin aty e dajnë si bilbila. Si fatë me diu, fatë zotit, fatë që ka patë një palë shtëpi me peret, ka themi ne ande nga Antona, ande nga Naim, ka qenë ai nga Fieri, një palë shtëpi me peret ka qenë. E tani e bën me vila për vila, e duke marrë jetën e 24 veta atje në Gëdec, edhe më dere flet si bilbila akoma në politik, sot e 30 vjetë, Sali Berisha, Fami Mediu, sa këtyra që janë bërë shumë të shplara në politikë, shumë të shplara në politikë. Do dalin të rinë, të flasë, të punojnë për këtë vend, se është gjunaf këtë vend ka që pasur, me ka që intelektual. Edhe një vejtë vogël për mediat kam unë, kjo dalin njerëzit, ata gazetarët me kamerën në krah, brevin pas homoseksualve, edhe nuk dalin të kërkojnë ata pak nektar që kanë ngelur në Shqipëri, të marrin mendim atyre njerëzve që janë tamam për politikë. Që janë njerëz që kanë vjekaj. Unë të falenderoj. E falenderojmë zotërin që u bë pjesë e këtij emisioni dhe që diskutojnë në lidhje me ato se çfarë po diskutojmë. Mirë presim të tjera telefonata, ju lutem ruani etikën e komunikimit. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, jam nga Pogradeci. Po. E të gjova shumë të parafolësit, dhe ta në lamen, që tha në Shkodër, në Eseka, ande nga vetë foja nga është, ande nga po punë e pranave, po nuk e dhuj në gojë, lind Pogradec, hipoteka e Pogradecit du dijet komplet, se ka ndarë ferrat, ke marë të mbash një rrip për dore në ferrat. Po. Më kuptove? Po. I bezirje prokurores të përgjithme, të njëzi ka ndove të shtetin hipotekë, se ka bërë pa të dinë kryetarët e komunave, kryetarët e që ndanë tokat, po disa ka vdekur gjama ata, po i mua tokat i shimë e i në Amerikën. E për bërë, patërdia. A mirë pafshim. Mirë pafshim. Faleminderit për mendimin që ndatë me ne në studio, se të konë komenteve në Facebook, duhet në arrestuar të tjerë të gjithë hajdutët që kanë një ngjyrën e hajdutit dhe ngjyrat e partive i përdorin për kamuflazh, thot Niko Hoxhaj. Shpëtim Angalliu në shkruan Froku është peshk i vogël që i ndan gjonat e vjedhura me peshqit e mëdhenj dhe Angel Balluri, ore i pari është Darko për në Burg e ka bërë Durrësin katastrofë. Këto janë komentet e deri tanishme tek faqja shqiptarja.com në Facebooku, po transmetohet live emisioni Shtypi i ditës dhe ju. Mirë presim një tjetër telefonat në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri, cili është mendimi juaj në lidhje me temën që po diskutojmë? Përshëndetje. Kryetarët e bashkive, kryetarët e komunave që kanë qenë gjerdije, edhe politikanë që janë të korruptuar, që kanë bërë batërdinë, shkatëruan minirat, shkatëruan fabrikën e bakrit ande nga Veriu, që jepte mbremë në Topçen dhe të zgonje të zinte laftaria, të ato gjera që dilin ati që beshe, telipakët beshe në Shkodër, unë vitë në të rato, të tërë dhe në futur brenda. Po, i bërësire prokurorisë, ta filloj që në i madhi e deri në fund. Mos tyrë si asë për të majtë, edhe asë për të djatë. Kush ka vjedhur, se ne popli i vashër të punosh në minirë, të mash 160.000 lek, ata marrën nga 7 milion lek në muajt e buqasin atë me njëri tjetër. E s'ka në astur, pas ta muskur dalin atë. E thonë, jo, i ka bërë kjo, i ka bërë, të tërë të korruptuar ja.
Faleminderit për... Faleminderit. U përshëndes për emisionin. Edhe juve u përshëndesim edhe ne, ju urojmë një ditë të mbar, mirëpresim një tjetër telefonat të mbërritur në studio, drejt numrit që është i afishuar, a mendoni se ka kryebashkiak të tjerë që do të arrestohen tema për ditën e sotme. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Andi. Nuk jam Andi Ambesi, po gjithsesi mirë se erdhe. Faleminderit. Më fal. Asgjë, lutem. Ndikjo, unë me temën kisha... Po. Dakord jam, gjithë ato që kanë bë gabime dhe kanë bë përvetësime, duhet që kënë bëngën të akuzumve. Por mo, nuk e djem digjon? Po, të dëgjoj shumë mirë. Po mo, duhet që të merren pas seleksionim. Më para kanë qenë ato të spilles, ato u harrun. Krye bashkiaku nuk ato arrestu asgjë ish një. E dyta duhet futet edhe i Durrësit, ta shikojnë në Durrësit. Po. Ty, të vlorës të Ciri dhe ato, ndigjoj sa ankesa kanë popli ditë për ditë atje për pronat. Përse kisha dhe gjë tjetër, atje duhet në temë, duhet futish, atë duhet arrestu edhe Sajmir Tahiri dhe që s'arrestohet. Kush e mbron? Po. Am kupton? Pra ndaj, jo jënë të thonë edhe ato bisedus tjerë që jo këtë do në Edi Rama, këtë do Partia Socialiste. Edhe i bënë thirrja asaj krye prokurorës që të mos bëje seleksionime kështu, po t'i marrë ato si mbas radhe dhe si mbas dosjeve që kanë aty. E qartë, zotëri, të falenderoj për informacionin, po gjithashtu edhe për mendimin që ndave me ne. Mirë presim një tjetër telefonat në studio, ora shënon dikute 7:53 minuta, duhet jemi minutat e fundit të kësaj pjesë të parë. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, i nderuar Besi. Mirë se erdhe. Mbi temën aktuale do flas sot edhe një shembull të vogël. Po. Gjithë do të shikojnë edhe ata shakët e parë për para këtit që u burgos, tani do të shikojnë edhe tjerë se kjo është i freskët, po ka qenë 8 vjetë LSI-ja në pushtet në rrethin e Lezhës, në bashkinë e Lezhës. Po. Kohët se edhe do të ketë bë batardin në poronat të sigurt me 1000%, shumë e sigurt, kjo që them. E ka pas LSI-ja 8 vjetë në pushtet, bashkinë e Lezhës. Një paralele tjetër që hoqi ai polisi pari këti emision, sot ai prifti mirë tha, nuk besoj tjetë prift se nuk merret prifti me politik, ka detaje tjera punë tjera që merret. Po hoqi një paralele me drogën me vrasin, kupton kjo nuk më pëlqej fare, sepse lideri i tij shpirtëror ka bë gjamën në Shqipëri, i ka bë gjamën deri në ditët e sotme. Po vratë që shquar në këtë tabelës me gërdec, me një sinjanar, me piramidat, me qatë se Besi duen në tëra që të qajmë halët e këti populli. Prandaj, është një folë si për ditë që ma që të thëmë drejten në afliqë emisionin tuaj, ka që në ruore, ka që të bekuar që paktën qajmë halët me ju, gjdo më gjithë. Se cili ka mendimin e vetë, shu që... Dakord, edhe unë po flasë qetë, bukur, mirë... Jo, jam shumë dakord. Edhe për këtë falenderoj, po... E flikë emisionin aje. Ideja është që të mos merremi me individ që flasin për ato se më do. Dakord, po e shikoj një diska të tepër se ai për ditë, në mënyrë kategorike për ditë është që e kap këtë numër telefoni. Shikoj sa tjetë që një vit, 6 muaj, 5 muaj e se kapin dot. Tani duket diçka e tepër të habis me kjo. Me gjitha të falemderit që më dëgjuat i nderuar gazetarë. Falemderit edhe juve që bëhet pjesë e këtij emisioni dhe që diskutuat. Unë e them disa herë që bëhet fjalë pikërisht për një linjë të ngarkuar dhe ata që janë më të shkathët arrin ta kapin linjën edhe persona të tjerë të cilët ndoshta janë pak më të ngatët në recepcionin e telefonit, vonojnë për të bërë pjesë e këtij transmetimi televiziv. Nuk e di nëse kemi hapësirë. Mirë, në këtë momente do të shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi më njëherë pas pak, mos u largoni, diskutojmë për kryebashkiakët e tjerë që sipas jush duhen arrestuar apo jo. Mos u largoni pas pak.
Rikthehemi sërish së bashku në këtë pjesë të dytë të emisionit Shtypi ditës dhe ju. Jemi drejt për së drejti në ekranin një Report Televizion, por po ashtu mund të ndiqni në faqen e shqiptaria.com në Facebook, jemi live dhe aty, po gjithë ju që jeni në të gjithë botën, reportvistv.al është adresa jo në internetit ku mund të na ndiqni, po gjithashtu të bëni pjesë e këtij emisioni. A mendoni se ka kryebashkiak të tjerë që do të arrestohen? Është tema jon për ditën e sotme. Numri është i afishuar poshtë ekraneve tuaja, të gjitha i shpjegova tani pres vetëm telefonatat tuaja. Mi presim telefonatën e parë për këtë pjesë të dytë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Me sa duket duhet të presim pak çast derisa telefonatën ta kemi të mundur në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë, kryebashkiakët e Shqipërisë pra duket sikur janë vënë në një fokus të opinionit publik pikërisht pas arrestimit të Fran Frokajt në Lezhë, kryebashkiaku i cili akuzohet për tjetërsimin e pronave. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Atëherë, cili është mendimi juaj për sot? Mendimi për sot është jo kryebashkiaku i Lezhës, por duhet të kryebashkiak dhe ish kryetarët e komunave, se duhet të merret të gjithë pjesë nga drejtësia, që asnjëherë nuk ka bërë drejtësi. Po. Dhe unë kam mendimin që prokurori e përgjithshme duhet merret më parë me ata punojës të drejtësisë shqiptare që nuk bëjnë drejtësi. Ata që kanë dhënë dënime skandaloze. Kur kanë tret najër 26 vjet në godet dhe nuk është dënuar asnjëri, as ka totalisht i vend. Dhe duhet merren ata prokurorë dhe ata gjyqtarë të asaj çështje, duhet rishikohet ato dënime, se arrit deri në këtë drejtë, mas 10 vite sot, ata fëmijë që kanë shpëtuar të shohin ekranet televizive, ata nëna të zëra dhe asnjëherë mos bëhet drejtësi. As ba tjetërsim pronësh. I pa imagjinueshëm. A ka rralla të fut, a ka një gjë të parë, një fillim. Dhe i shpuroj që pa preshtit, i majtë e gjatë. Abuzuesi nuk ka parti, abuzuesi ka para. Dhe unë them diçka që për këto përmytjet në Shkodër. Po. Unë duhet në mënyrë kategorike që këtu në Shkodër duhet dhe dorë një herë e mirë që të stabilizohet përmytjet në Shkodër. Dhe me të vërtet ata duhet të kompensohen për ato dame që janë krijuar nga sport. Duhet patë një dishamirë se pronarët është kthyer prona. Kurse një pjesë të mirë të tjerëve, ko janë gjanë me shkolla, as gjanë me hidroshenzale, prona tyre nuk është kthyer. A janë të gjithë barabarta njerëz? A meritojnë të kthehen pronave këtyre njerëzve? A meritojnë të kompensohet prona në ato vende ku ka vlerë? Dhe jo kryetarët e komunave, ish kryetarët e bashkive, apo punojnë si deputet akuzator të marrin pronën, të zhvashin e pronë, dhe ishtë për në të mesën, pako me të fizit, dhe me tasët e paguzë shqiptarë, me parët e fukarejve, të këthejet pronarme në vlerë monetare dhe mos të këthejet në pronë fizike, në kohë kur egzistojnë mundësit, kanë egzistojnë mundësit, që në edhim, që sa janë fa knetet, që ka që më thej ato në janë fa knetet, dhe ato kreta, ato tokën që kanë të zbuluar të shtetit, ato duhet të ishin kompensuar për net, dhe duhet të ishin marrë një herë mirë që drejtë, dhe jo të shkojnë gjitha parët e shqiptare, ka paguzhe, jetë të persekutuar, jetë të pronishtonar, dhe abuzuar në mënyrë më skandaloze, më 30 vjet dhe detyrohet ky popull të ikën mbas kërjesës nga ky vend. Mirë. Faleminderit. E qartë. Faleminderit edhe juve që bëhet pjesë e këtij emisioni dhe që ndat mendimin tuaj me ne në lidhje me temën e ditës së sotme. Mirë, presim një tjetër telefonat në studio për të diskutuar. Përshëndetje, mirë se erdhët. Po, faleminderit, mirë se u gjetëm. Atëherë, cili është mendimi juaj? Po. Fajin kryesore ka se si u hartuar ligji në vitin 91. Megjithatë kishte një orientim, dhe cili është orientimi? Të gjithë banorët që ishin të regjistruar dhe banorët të fermave në 91-shin, në gjendjen familjare, ata duhet të merrnin sipas ligjit. Kjo nuk u zbatua. Nuk u zbatua nga kryetarët e komunave, që ishin të gjitha kategorive, në 91-shin, 92-shin dhe me radhë. E para, abuzimet kanë qenë
të jashtëzakonshme. Ju dhanë si toka bujqësore, i kthyen në truall, i shitën, i bën ndërtime etj. Duke abuzuar qoftë me pronat e shtetit, qoftë me pronat e pronarëve. E para, e dyta. Në qoftë se neve duan të nxjerrim se kush ka qenë pronë e shtetit dhe kush ka qenë pronë private, në regjistrat hipotekor janë të gjitha të regjistruar hipoteka e vjetër, ku thot pronari më parshëm filani, pronari tashdijshëm shteti, pronari i ri qoftë ka vendimit të kthimit të pronave filani. Pra në qoftë se të gjitha këto dokumenta verifikohen dhe që janë të verifikueshme në qoftë se janë ngrisur regjistrat, me përjashtim të atyre që mund të jenë ndekur diçka e tillë, megjithatë janë të verifikueshme. Dhe të shikohet cila ka qenë pronë shtet dhe cila ka qenë pronë private. Kujt është kthyer prona me vendim komisioni dhe se ka marrë pronën dhe çfarë është bërë me këtë pronë dhe në pronën shtetërore çfarë është bërë, kujt i është dhënë, kush e ka marrë, kush e ka ndërtuar etj. Për sa i përket tani kryebashkiakëve, unë nuk mund të gjykoj e ka fajin ky Lezhës, se s'më takon pa verifikuar apo tjetri. Vetëm dua të them këtë që ankesat që janë bërë në televizionet, në gjitha televizionet që kanë të emisionin që flasin, më thënë, njerëzit. Ashtu. Ka pasur denoncime. Në filan pronë është vjedhur kjo. Në filan zonë është vjedhur kjo. Në filan ranishte po bëhet një ndërtim 20 metra larg detit dhe është fare e kapshme ajo e Durrësit ke ure Dalanit. Asnjë s'ka dëgjuar, asnjë s'ka vepruar. Ku ishin 27 vjet këto shtet, pavarësisht se kush e kishte fuqinë, njëri apo tjetri, këtu kanë qenë. I kam parë. A ka pasur ministër të territorit për të kontrolluar pse ka emrin ministri i kontrollit të territorit? Pikërisht për të parë. A ka pasur punonjës këto institucione për të kontrolluar denoncimet e publikut të njerëzve? Pse si kanë marrë në konsiderat? Por, në qovë se unë kam thënë që filani ka bërë po bën një ndërtim pa leje, ose ka shkelur ato kondicionet, ose ku di unë po shkel këtë, qovë se ka qenë i PS-s, është kundërvën PD-ja. Në qovë se ka qenë i PD-s, është kundërvën PS-ja. Pra, të gjithë pushtetarët të gjithë pushtetarët e 27 viteve janë bashkë fajtor, janë fajtorët kryesor që kanë lejuar shkeljen e ligjeve. Do të them dhe për aluizmin. Del tani zoti Lame dhe flet. Po mirë, këto legalizime, kush i ka dhënë? A i ka dhënë aluizmi? I ka dhënë aluizmi? Kur kanë shkuar inspektorët aluizmit për bërë verifikimet, kush ndërtuar kjo, qa kondicionet, qa prone, si është, qa shkel, pse si kanë raportuar? A ka proces verbale? Pse është legalizuar? Pra, të gjithë zyrtarët kanë përfituar ose fizikisht, ose financiarisht. Kështu që asnjëri më shfaqsohet. Prandaj, në qovë se të ka njerëz të ndershëm, prokuror, bashkë me kryeprokuroren, gjykatës, punonjës të institucioneve, komisione që do të ngrihen, t'i verifikojnë, do shikosh se këtu është një katrahur. Se gjithë kjo pasuri e madhe, gjithë kjo sipërfaqe e madhe, tokë që u betonizua, kodra që u shpëllëzua do bën ndërtime, shikoni atë të Durrësit, ke vila e Durrësit se çfarë ndodh. E të tjera, ose në Gjirokastër etj, kudo që ndodhin këto. Kush është fajtor? Pikërisht fajtor janë institucionet, fajtor janë shteti, pa ndarje politike, fajtori janë ato të cilët kanë përfituar, shkelën, etj, dhe sot Shqipëria, shikoni se ku është, vritet ai për një vijë ujë, a vritet për një copë tokë, a vritet për një plëm. Kush është fajtor? Përsëri fajtor është shteti. Prandaj ti hyn pa seleksionim, pavarësisht nga 91-shi deri në ditën e sotme, kushdo qoftë ai, dhe verifikimi të shikohet pasuria, do të themi diçka. Lezhë nuk është sot që është, unë kam shkuar në Lezhë para një 7-8 vjetësh, dhe mbaj mend Lezhën me atë rërën e gjerë që ishte, e gjerë, rishelirshëm, kur kam parë që rëra ishte ngushtuar, ndërtuar pallate shumë katëshe etj. Është bërë bukur, dakord, por ama ne rrim gjitë. Atëre këto kur u bën, sot u bën, nuk duan të shfaqsoj atë. Prandaj thash që të gjithë pa përjashtim, plus që kam dash me shku njerë me patë ana e hedhur, sepse ishe një diçka si monument natyre ta them këtë, dhe nuk na lejuar sepse tha në zonë ushtarake. Tani nga doli kjo që u dhan tokat, u bën tokat,
Kështu që jam për atë që të hyrë nga 91-shi me kryetar komuna që kanë qenë, me kryetar bashkie që kanë qenë dhe që janë një për një, pavarësisht se kujt forcë politike i takojnë. Faleminderit që më dëgjuat. Faleminderit edhe juve që u bët pjesë e këtij emisioni dhe që diskutuat e ndatë mendimin tuaj me ne lidhe me temën e mendoni se ka kryebashkiak të tjerë, të cilët do të arrestohen. Mirë presim një tjetër telefonat në studio, një tjetër mendim vjen tani. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mëngjes Besi. Mirëmëngjesi, cili është mendimi juaj? Urime për emisionin. Faleminderit që u bët pjesë. pjesë. Ka bashkiak, jo vetëm në këto zonat e plazheve që janë këto, po dhe këte nga malet ore, dhe këte nga malet o Besi, aq ka sa popullit i ka vajtë mu në part atje ku nuk mban më me bashkiakët, edhe ish bashkiakët. Të vish në qytetin e Cërrikut, një katrahur më e madhe se mund të ajo lezë dhe të bërë dhe këtu në Cërrik. Ku e kemi ne, unë jam 5 veta në familje. Kam 6 dyly me 600 metra tokë, kur toka mund të jetë 60 hektari ka njëri dhe 50 hektari ka tjetri. Po. Dhe një tokë tjetër e institutit të Duhanit 200 hektar, nuk e kishim pa në një që të shkruhet pëm private, ta si e shkruhet pëm private, e shbën nga bashkia qytetit Cërrik. Nuk merret vesh, po tem ka shumë e shumë gjëra. Flasin një pjesë njerëzish për sa i mirë ta hirën, po të përloreni më këto se ka prokurori që gjykon këto gjëra, po me këto me bashkiakët që janë bërë pronat më të mëdhenj, kanë blerë shtëpi dhe vila sa nuk ka ku të vënë më. E qartë. Prandaj unë jam dakord që prokuroria e qytetit tim, e rrethit tim Elbasanit, të vita hetoj dhe bashkinë e Cërrikut, sepse edhe në bashkinë e Cërrikut janë bërë katrahure të mëdhaja. Mirë. Unë të falenderoj që ndave mendimin tuaj me ne zonjë dhe që diskutove në lidhje me këtë temë. Në fakt nga jo se çfarë po diskutojmë dhe çfarë po marrim nga telefonuesi duket sikur ky problem është i shtrirë në të gjithë Shqipërinë dhe jo vetëm në ato zona të cilat janë bregdetare dhe mund të flitet për tokë bregdeti, pra kështu që ne mirëpresim të tjera telefonata, po pse jo, dhe të tjera denoncime të cilat mund të bëjnë mirë informimit publik dhe organeve kompetente të cilat më pas mund të nisin edhe hetimet. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri, cili është mendimi juaj? Unë dua të bëj një denoncim flas nga rrethi i Beratit. Berati, po. Nëna është vend një shpërblim në vitin e ri 2.000 lekë për të invalidët. Edhe pra koma se kemi marrë. Ta që ju si televizion, mund të verifikoni ku që ka marrë dhe lekë? Sigurisht, për invalidët janë dhënë 2.000 lekë të reja shpërblim dhe sa marrë akoma. Nuk ka marrë dhe sot nuk ka marrë. Mirë, zotëri, përmes gazetarëve ta në Berat të premtojmë që do e ndjekim këtë çështje dhe në përmes edicioneve tona informative mund të informoheni më tepër rreth asaj. Unë e kam gjuajtur disa herë dhe ju nuk e keni vënë në zjarr. Bashkë është hera e parë që flasim, kështu që sapo dal nga emisioni do e vëmë në zjarr. Kam foto dhe me protokollin tuaj. Sapo kryetarët e bashkive? Po. Sapo kryetarët e bashkive ata janë të njësoj. Të tërë berat një turi kanë. Në kuptojnë, pa mua më bëndë shtypje për ta telefonus të flashin vetëm për të majtët. Vetëm për të djatët. Këtu janë të gjithë njësoje. Për kjo firma nusi, kjo që përfiton 12 milion euro në vit. Kjo në e kjo. Nuk e se të ramës kjo. Apo beqa ish ministri i qëndërësis. Po këta në gjithë e të të qisë me bujë dhe. E këtë popull vuan. Ajë në rëpashim, gjithë të mirat. E qarë, zotërit, falenderoj edhe të premtoj që sapo të dalë pra nga emisioni, do të kontaktoj me gazetarët ta në Berat për të zgjidhur çështjen të cilën ju thoni se nuk është realizuar akoma, pikërisht për shpërblimet e vitit të ri për invalidet. Mirëpresim një tjetër telefonat, përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, zonjë, cili është mendimi juaj? Mendimi im është që obiri se jam plak të 10 vjeqe. Po. Që ku erdhi demokracia djallë me atë ligjin 7501 që nxori Sali Berisha e shkatërroi gjithë Shqipërinë. Po. Shkatërroi uzina, fabrika, e s'ka gjë. Unë jam një pronare tokësh në fshatin Zhuje të Ndroqit. Kam vetëm 200 rënjulli lere toka tjera që kam. Ato tokat i kanë darë dhe ullit me ligjin 7501. Ca njerëz janë me nënshtesi italiane. Tokën time e lëshej me qera, ullit e mi lëshej me qera, ne vuajmë këtu. Po. E para. E dyta, ku i gjeti për shembull Ilir Meta tokën në rërë, ku i gjeti Sali Berisha tokën në rërë, që e kanë marrë, që kanë bërë vila në Gjiri Lalësit.
Ku janë këto? Shko në Golem, ai kryetari i bashkisë që ka qenë fillim fare një medaliu, e shiti gjithë Golemin, kanë bërë pallatën në rër. Këto nuk janë 1-2 o biri nënës, të do filluar që nga fillimi e gjembarimi. Mirë, e qartë. Ka të kishe zemër, miru pash. Falenderoj shumë që u bëre pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne. Sigurisht që i rritet vlera emisioni, po na vjen mirë edhe ne kur janë grup mosha të ndryshme që diskutojnë dhe me qetësi thonë ata që duhen të ndajnë edhe me publikun, sigurisht duke ruajtur etikën e komunikimit, cilën ne kemi shenjtë që her pas here e sjellim edhe në vëmendjen tuaj. Mirpresim një tjetër telefonat në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes Besi. Mirëmëngjesi, zotëri, cili është mendimi juaj? Një rrallë parë, deshta të flasë, unë jam nga Shkodra. Deshta me folë për atë që shau atë në televizor, Shkodranë. Vetëm mos shajti të lutem. Jo. Se bëj çaka. Nga Shkodra thojmë si qeni që le nuk thanë. A i s'duhet me folë ashtu në televizor, duhet më ba pak ma burë. Jam shumë dakord me ty. Me folë pak ma edukat. Këtu njerëz të janë të u mytë, a i thot letë mytën. Në jena shqiptarë tanë, se a i si na, si gjithë, kam kuptëm. Po. Tjetra, për këj bashkjakt, këj lesh, mund t'jenë një 5 kret i vogil. Po. Unë nuk e një, po të thamë kështu. A i ka 3 vjetë që ka hypë aty. Ato të ka hënxhit që është 91, 92, 93. Qasë sa ba, në Shkodër, Saran, Gjinukasër, po hajduti më e malë më shumë ku jem, ashtë e që shiti Tiranën. Edi Rama, që i ka ba dritaret, shifen me një tjetërin, edhe të ba bajo. I ka ba palatet gjithë. Shkon në komunë Parisi që ka baj, gjithë Tiranën që i ka ba Tiranës. A i të kapin vedin, që ka kënë këj bashkjek, mase e të fillojnë të tjertë. Me rralë, na thojmë ish pronarë. Ish pronarë kanë me vetëm me dosi, më shukujnë. Vetëm një dosi në nësjetu. Ka 75 vjetë, më shuk, që e mojnë anëna, vetëm jugu e mojnë këte. Me në verhogjën jugu. Më gjenë ato një minister, Shkodran që ka vjellë. Një minister që ka vjellë. Në gjose e gjenë një, Josefina Topalli është ma pasuna në Shqipni. Për pasunin që i kanë lënë print e tanë. Janë njërës më të nërshëm në Shqipni, asë një Shkodran nuk ka dalë aty që me vjellë, një minister Shkodran. Gjithë kanë vjellë me Ilir Besjo, me gjithë morë që anë ta, e Diram, me tanë qysh në fillimin të fund, me Fatosnan, me tanë kanë vjellë. Shkodran të asë njëherë nuk kanë vjellë. Edhe është populli më edukum në Shqipni, edhe më me kulturë. Mire, qartë. Thota jena malok jena nëse, jena gjithë ku në fushë dhe detë. Ku do që t'jena janë malë. Falenderoj gjithë ditën e mirë. Qartë, falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni, po pseudonimet apo ndasit Malok apo qytetar kam përshtypjen që nuk vlen as pak, pasi Malok të bën truri, po gjithashtu edhe qytetar të bën truri. Mund të jesh majet malit dhe je më i edukuar se një që jeton prej vitesh në qytet. Gjithsesi mirpresim të tjerë telefonues në studio edhe në këto pak minutat fundit të emisionit. Kam përshtypjen që jemi diku te rreth 6 minutat e fundit, kështu që nxitoni të bëheni pjesë për të diskutuar me ne. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Atëherë, cili është mendimi juaj? Unë po flas nga Gjirokastër zotëri, po dëgjoj për program gjithçka. Kam bërë një rifreskim për të marrë rifreskimin në hipoteka Gjirokastër zotëri. Po e bëj për herë të dytë tek juve të studio juaj. Dhe kam në datën 13 qershor 2017 shkova në bank për të marrë rifreskimin e mallit kullotës time në Libohovë. Dhe nuk më jepet. Pagova parat të bank, shkova te disa në rregull, futa dokumentet në rregull dhe gjithçka nuk më jepet. Jam drejtuar ministër drejtësisë zotëri. Ministra e drejtësisë më dëgjoi sot, mban mikun, as i përgjigje nuk ma kthyer. Me postali kam dërguar në datën 23 dokumentet të rregullta. Në datën 13 janar po i futa pak në portal. Në datën 13 shkurt zotëri i kam dërguar letër zyrtare me rekomande, me kthim përgjigje. Ka marrë vetëm përgjigjen që ka marrë letrën dhe deri më sot që flas me ju vlla nuk gjendet e drejta ime. Po. Dhe nuk e di, ku është drejtësia që ketë kryeministri? Unë e dëgjova edhe në Elbasan, nëpërmjet televizorit. Ku është drejtësia në Shqipëri? Pse nuk marri unë rifreskimin? Kur në 2014 rifreskimin a kërkoi prokuroria e kam futur në rregull. E mora për një ditë në bankë, shkova deri në aparat dhe e mora. Sot, përse unë nuk e marr nga hipoteka Gjirokastër rifreskimin? Çfarë ka bashkia Libohovë në malin e nënës time që nuk më jep rrugë më zotëri?
Sot të publike dhe dojnë gazetat, lutem, që nëjtë në vinë në Libohovës, në gjyokatër dhe të dalë për balë mejet. Përse? Përse këshia drejtori hipotekës? Qa ka që nuk më prejt atje në zyrë, zotri? E të kik. Unë kam malin me hipotekuar në regula, dhe qa ka bashkja Libohovës në ka irëm? Qa ka zoti i urbanistikës Libohovës, që është për të arrestuar për mua sot, a i zotria? Ju lutem, ju zotri gazetar, të dëgjojnë jo shumë i drejtë i sjeltë, më ndihmoni të lutem, numër telefonit e ke dhe hajde vem një hipotekë në gjirokasës dhe në bashkinë në Libohovës çfarë bëhet në marrjen e mëstime. Ta mësoni juve të vërtetën që bëhet atje. Ka 12 vjet që zotoj marrin dhe zotri. E qartë, zonjë, falenderoj që bërë pjesë, ne do të interesohemi për çështjen tuaj dhe shpresojmë që përmes publikimit dhe denoncimit për disa herësh në Report Televizion të zgjidhet edhe kjo çështje dhe që ju më në fund të merrni të drejtën tuaj. Mi presim një tjetër telefonat, përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Cili është mendimi juaj, zonjë? Mendimi im? Po, bashkiakët e rrethave të tjera nuk i njoh, po kam njoh bashkiakun e rrethit tim. Që do thënë nga dhe telefononi? Nga Berati. Po? Që përveç pronave që neve nuk ja dim, të tunësve, ta thonë pa tunësve, po janë kthyer tokave e nuk kanë lënë gjë pa marrë në një kohë që neve jemi pronar të një kullote këtu në Berat, dhe kemi futur dokumentat, kemi 8 vjetë të zyre kësimi tronave, dhe ata as i shikojnë si fare, po nga ana tjetër më pëlqeu ajo zonja që tha, kam disa toka në afër Tiranës dhe ka dhënë italian me qera dhe unë bëj se hirë. E njëjta pronare jam edhe unë që bëj se hirë krye bashkiakun e Beratit, kur ka zhvatur pronën time, mu për para syve të mi, e kam bjellë linje qas ka bërë, me erdi mirë që zoti Rama, për një gabim të vogël që i gjeti ati deputetit të Beratit në Italije nga Kshëqen Andej, mirë pa ajo është shumë herë më pak, se sa kjo që kam bërë këta këtu. I bashkëpunojnë me deputetin që i iku tani nga qeveria, me bashkiakun janë gisht për gisht kër i thonë një lafi popullore, dhe nuk kanë lënë gjë pa marë, jo vetëm këtu në Berat, deri në Plashni kanë vajtur. Dhe në qoftë se zoti Rama i shikon këto gjëra me intësi, unë jam e para demokrate që do t'ja jap votën e të rinj derisa të vënë 100 vjet në qeveri. Ja, këtu kështu po them. Mirë. Fëmijët tanë po zhvaten në për Greqi andej dhe ne bëjmë se hi pronën tonë kur ai e ka zhvatur pa të drejtë. Miru pafshim. E qartë, zonjë, faleminderit edhe juve, faleminderit që u bërë pjesë dhe ju uroj një ditë të mbarë, mirë presim një tjetër telefonat në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, mirë mëngjesi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Tani kur erdhja Dratik Lalla, urdhro? Po, të dëgjoj mirë. Kur erdhja Dratik Lalla u betohem tha, që unë do jem kështu do jem ashe, po tha me shqyr që do jetë në njeri ashu. Ku na dela Dratik Lalla me të gjitha të prora, ku i gjeti ky? Ku i gjeti ky njeri? Si s'kan tur tani që përgojojnë nga populli? Si do rrojnë të në fashin e dheut? Po do na vikese do da na nga lekët tona. Do ushqem ne këta dera që e kanë berë popullin e kanë qoa në fund. Edhe nuk po them, edhe Edi Rama. Ka berë të futet dhe i brenda. Mos të ngeli kem njeriu. Po jo dhe këshu Dali të ashi, unë jam për popullin. Ku i kanë? Ku e ka popull se po luftojnë për vete? Si s'kan tu, dhe lull basha të ta marin, ta shikoj prokuroria, mos të vitojmë të themi këshu. Për dhe sejmi ta irin, të ta marin prokuroria, pëse du të darin ta, të bëjmë prokurora dhe etusa. Shqyqy që erdi dita, falenderoja të Donald Lu, mire kam? Donald Lu, ambasadorin Amerikan. Ambasadorin Amerikan, që u be nene baba për të Shqipëri, se valari nuk e di ku do vinim. Na u vështirë vendi jo, na vjen frik të apin televizorin. U arestua ky, u kap ky, u bet ky, 10 atje, 20 atje, 30 atje, pas ka qenë Shqipëria e tërë kriminele, se marrë vesh. Shko në Greqia atje për bukuri gjerat, vejnë ati shqiptarë të izbatojnë të tëra regullat. Pa i ka ati nuk gjenë një pëllem të shtuj murin atje, dhe sa këtu e shberë këshu rruga. E shikon rrugën, dhe në kryet e rrugës dhe shikon fundin, fil dhe flak, dhe sa këtu do qka i nëzjerin cepa vetëm të shtojnë
e të bëjnë, nuk e di. E qartë, zonjë, të falenderoj që u bërë pjesë e këtij emisionit, kam përshtypjen se do të presim telefonatën e fundit. Përshëndetje, mirë se erdhët, shkurtimisht kemi diku të rreth 2 minuta kohë. Përshëndetje. Të lutem, më dëgjoj përmes është larguar telefonata me sa duket ka rënë linja. Mirë presim telefonatën, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, nga Gjirokastër marrë. Po. Jam një qytetar invalid këtu në Gjirokastër. Po. Ore kemi një problem me të doktorin Leonard Kalemi këtu në drejtorinë e sigurimisë shoqërore. Po. I sillet keq me këta invalidët, u heq kategoritë, u heq ato të invaliditeti nga e plot pjesëm, kush nuk e paguan, ai nuk i jep invaliditet, domethënë. Që kemë bërë dhe ankesë këtu, po nuk e di si do vej ky problem. Leonard Kalemi, mjek në Gjirokastër. Mjek në Gjirokastër. Okej. Problemi madh dohen sillet shumë keq me këta invalidët. Janë bërë invalidët qasë me vete. Mirë, qartë, zotëri përmes gazetarëve tanë në Gjirokastër do të interesohemi për këtë problem dhe do mundohemi që të sjellim një reagim nga drejtues më të lartë të shëndetit publik atje. Kemi ardhur në fund të emisionit Shtypi Ditës dhe ju për ditën e sotme në ekranin e Report Televizion. A mendoni se ka kryebashkiak të tjerë që do të arrestohen është tema dhe sondazhi për cilën ne kemi diskutuar sot. Unë ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët dhe që u bët pjesë e këtij emisioni. Pas pak titujt kryesor të gazetave, bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.